Detyrat që na presin nuk janë të lehta. Sfidat janë të mëdha, por gjatë gjithë rrugës tonë 23 vjeçare kemi treguar se sa herë kemi qenë të bashkuar, të vendosur dhe të hapur në vlerat e shpirtit pozitiv të demokratëve, ne jemi përballur me sukses dhe kemi fituar. Në 23 korrik, kur u votua me 80% të votave të antarësisë si kryetar, Lulzim Basha shprehu një vizion reformues për Partinë Demokratike, e cila doli nga një humbje e thellë në vitin 2013. Hapje ndaj figurave të reja, vlerësim ndaj kontribuesve, reformimi i thellë dhe në çdo qelizë, bashkimi i faktorit djathtë, ishte fibra kryesore e staturës së tij politike në krye të Partisë Demokratike. Por ku është sot Partia Demokratike përballë këtyre angazhimeve të lidershipit të ri pas rreth 4 vitesh e 5 muaj në opozitë? Besnik Mustafaj, njohës i mirë i Partisë Demokratike dhe proceseve të saj në 27 vite ekzistencë, e cilëson Bashën model të dështuar që nuk ngjall shpresë tek demokratët e akoma më shumë tek shqiptarët. Nuk është një nga humbjet më të thellë, është humbja më e thellë në historinë e Partisë Demokratike. Është më e thellë se 97-ën, domethënë që ti themi gjërat me saktësinë që meriton momenti. Lidershipi i zotit Basha është rreth parë nuk është plotësisht i legjitimuar ende. Kam parasysh faktin që ai zhvilloi një fushat, ndoqi disa procedura dhe manipuloi rezultatin e votimeve në fund. Pra të gjitha këto e bëjnë që mos jetë plotësisht i legjitimuar. Pjesëmarrja nuk që kanë marrë pjesë rreth 15.000 veta, pavarësisht se sa thot zoti Basha. Në këtë kuptim, leadershipi i tij ka defektin e mungesës legitimitetit, ka gjithashtu një defekt tjetër që është me peshë se nuk ju bën një analizë humbjes. Duke mos ju bërë një analizë thellë politike, parimore, humbjes, arsyeve pse humbën, duke u fshehur pas një aspekti që sigurisht është fakt, përdorimi i parave të drogës nga ana e Partisë Socialiste për të arritur rezultatin që arriti, shmangu analizën e brendshme, rezultati e bën në rezultante pastaj del leadership i dobët, është leadership shumë i dobët. Por analisti Artur Zheji e sheh ndryshe profilin politik të Bashës edhe pas humbjes së thellë të zgjedhjeve të 25 qershorit. Ai thotë se kryetari i Partisë Demokratike ka paraqitur një vizion reformues për këtë forcë politike, edhe pse pranon se proceset janë të ngadalta dhe koha ka vështirë t'i pranojë. Mendoj që një frymë të re reformatore ai është përpjekur ta japi, duke thirrur brenda Partisë Demokratike në radhën e parë të Partisë Demokratike figura të reja, fytyra të reja, të cilat janë se ato bimët e ullirit që duan një cikël të gjatë që t'japin frute. Ulliri është një pemë shumë e begatë, shumë e bukur, shumë e çmueshme, por ka një cikël të gjatë. Pra, se thuash, ky rinovim i PD-s si ka bërë zoti Basha, kërkon një cikël më të gjatë se sa koha mund ta pranojë. Koha do tani rezultate, ndërkohë që frutet e këtij investimi të ri që ai ka bërë në reformimin e partisë japin rezultatet më vonë. Edhe pse ka pothuajse 5 vite që e drejton këtë forcë politike, Zheji mendon se Basha ende ndeshet me sfidën dhe filozofinë që kjo parti të bëhet përfundimisht e tij. Zoti Basha pa diskutim që është një investim i rëndësishëm i Partisë Demokratike. Zakonisht kur bën investime të kësaj natyre, domethënë mos harrojmë që ka qenë kryetari i Bashkisë Tiranës, ka fituar zgjedhjet për Bashkinë e Tiranës. Ka bërë betejat politike të shënuara, është shumë i kontestuar brenda një grupimi të madh të Partisë Demokratike. Pra, se thuash, karriera e tij filloi shumë lehtë, shumë përpjet, me shumë entuziazëm, kishte sigurisht mbështetjen e pakuvizuar të themeluesit të Partisë Demokratike zotit Berisha. Tani zoti Basha ecën me këmbë të veta, ose do të thënë, se thuash, ka sfida më të mëdha dhe ndeshet me atë filozofi që kjo parti duhet bëhet e tija. Kjo parti akoma nuk është e tija. Kjo parti akoma, se thuash, ka nostalgji për Berishën. Shumë figura të rëndësishme brenda Partisë Demokratike mendojnë që janë po aq të meritueshëm si kryetar në mos më shumë se sa vetë zoti Basha.
gati t'ju dhe eq në rrugën që na nxjerr nga ky kaos drejt ardhmes. Kulmin e lidershipit të tij, kryetari i Partisë Demokratike e arriti me protestën 3 mujore përpara kryeministrisë në atë që u pagëzua si çadër e lirisë. Si analisti Artur Zheji, por edhe ish-funksionari i Partisë Demokratike Besnik Mustafaj e vlerësojnë këtë periudhë, por bien dakord se mbyllja e protestës nuk ishte dinjitoze dhe ishte një goditje për këtë forcë politike vetëm pak javë para se të futej në betejën elektorale. Unë besoj se arsyet për të pasat protesti ishin serioze, po mbyllja nuk ishte politike, nuk ishte në favorin e Partisë Demokratike, duke mos qenë në favorin e Partisë Demokratike, duke qenë një zgjedhje vetëm e zotit Basha, unë do të thosha që e dëmtoj. Politika ka gjithmonë një platformë. Do të thonë, marrëveshja mund të arrijej, po duhet të arrijej në bazë të një logjike politike, kthesa e menjëhershme që pati protesta, pa u përgatit politikisht, pa u negociuar, pa kalu në forumet e Partisë Demokratike në mënyrë që të shkojë me propozime të pjekura përtej subjektivitetit zotit Basha, më bëjnë mua të them se ishte një mbyllje e pa pjekur tërësisht. Pa diskutim që rriti profilin e zotit Basha ishte një nga momentet më kulminante të leadershipit të tij në Partinë Demokratike, të profilit tij si kryetari i Partisë Demokratike, por gjithmonë ka një dilemë, është kollaj të hysh në një sfidë totale, por kujdes, dalja nga sfida duhet të jetë dinjitoze. Por, sipas Zhejit, protesta e fortë që rriti ndjeshëm profilin e Bashës u shkatërua shumë shpejt. Jemi bashkuar për të marrë një vendim të madh. Jemi mbledhur sot për të thënë boll më. Ose do të bëjmë zgjedhje të lira, ose zgjedhje nuk do të ketë. Dëgjuam dhe pam shumë deklaratat forta që me Ramën kryeministër nuk hyet në zgjedhjet e ardhshme. Dhe pastaj, bepas, sigurisht, nën presionin e fortë të amerikanëve, jo vetëm që u çadra u palos, po u palosën dhe shumë premtime radikale që u thanë gjatë asaj kohe. U pranua një qeveri e përbashkët Rama-Basha, sigurisht Basha nuk mori pjesë në ekzekutiv, por u harrua fakti që Rama mbeti kryeminist. Disa ministrat PD-s ose ministër bën pjesë në të qeverinë e përbashkët, Rama luajti jashtëzakonisht mirë gjatë fushatës, duke dhënë me kuptu që koalicioni PD-PS është një koalicion kombëtar i cili do vazhdojë dhe mbas zgjedhjeve, dhe i fitoi zgjedhjet në mënyrë të dhimbshme, në disfavor të Partisë Demokratike. Marrëveshjet nuk janë një projekt politik që duhen përjashtuar në opozitë, thot Artur Zheji dhe Besnik Mustafaj, por që të dalësh i fituar prej tyre, duhet një strategji e mirë dhe konsultuar gjerë. Unë mendoj se opozita nuk mund të ketë vetëm një metodë lufte politike. Opozita ka një panel të gjerë mundësish politike dhe duhet t'i shfrytëzojë gjitha. Opozita në radhë parë është për t'i shërbyer demokracisë. Dhe duke i shërbyer demokracisë, ajo do t'i përdorë të gjitha mjetet politike, edhe marrëveshjen, edhe bashkëpunimin, edhe kundërshtimin në parlament apo jashtë parlamentit, deri edhe tek radikaliteti kur ke përballë një mazhorancë e cila nuk pranon marrëveshje, nuk pranon dialog, nuk pranon bashkëpunim. Kam një qëndrimin tim, pa marrin ta ilustrojmë konkretisht me rastin më të fundit. Zoti Rama disa herë në mënyrë formale, ndoshta në mënyrë dinake, ndoshta në mënyrë tinzare nga ana politike, nuk ka rëndësi kjo gjë. I kërkoi zotit Basha takim për të biseduar për prokurorin e ri të përkohshëm të përgjithshëm. Në një intervistë që pata me doktor Berishën, ai e pohoi këtë gjë që negociatorët të dyja palëve kishin shkëmbyer mendime paraprakisht. Por nuk e kuptova as nga Berisha, nuk e kam kuptuar as nga zoti Basha pse nuk ulën. Unë mendoj që kur ulesh për të biseduar me mënyrë transparente, jo siç ndodhi më 17-18 maj pa kamera, 7 tetor, duke ndruar zyrat nga frika e përgjimit e gjitha këto. Pra duke ulur stafet dhe duke biseduar, qoftë edhe pastaj në moment të caktuar duke praktikisur takimin, duke denoncuar takimin si një takim i cili është një kurth i kryeministit për shembull,
janë pikë në favor të liderit të Partisë Demokratike. Nuk e kuptoj pse japin betejën të fituar në tavolinë. Do të thonë që jo nuk vi se ti je mashtrues. Do të thonë kjo. Në politikë, të gjitha palët prirën t'ia hedhin njëri tjetrit. Për fat keq në Shqipëri kjo është sporti më i preferuar. Kush e hedh njëri tjetrit, ai del ecën më përpara në politikë. Analisti Artur Zheji ka një pikpamje tjetër për mbylljen e çadrës së protestës, ndërsa thotë se atë nuk e palosi marrëveshja e 18 majit mes Bashës e Ramës. Unë nuk mendoj se ishte marrëveshja që palosi çadrën, ishte ndërhyrja shumë e fortë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, me anë të dërguarit posaçëm zotit i, i cili u shoqërua dhe nga ish ambasadori Arvizu, të cilët do të thënë në mënyrë të qartë deklaruan ashtu siç deklaruan dhe eksponent rëndësishëm të Bashkimit Evropian, që qoftë Bashkimi Evropian, qoftë Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të njihnin një rezultat zgjedhjesh edhe pa pjesëmarrjen e Partisë Demokratike. Kjo thotë, do të kishim një rezultat edhe më të lartë se ky që u prodhua me 25 qershor, dhe Partia Demokratike do të dilte automatikisht nga parlamenti dhe do ishte një parti jo parlamentare. Ky presion shumë i fortë në emër të stabilitetit të Shqipërisë, në emër të interpretimit që aleatët amerikanë dhe Bashkimi Evropian i bën protestave të opozitës, të cilat sipas tyre kishin një sfond destabilizues, e detyroi Partinë Demokratike që të kuptojë se edhe me mosmarrjen pjesë në zgjedhje nuk të krijonte dot një fitore politike, përkundrazi, do të vinte në udhkryq shkatrimin e plot të jetës parlamentare të partisë më të madhe të opozitës që është sot. Lulzim Basha inicioi një projekt të ri për Partinë Demokratike dhe përfshiu këtë forcë politike në një proces të thellë reformimi, por ajo që e vinte në vështirësi ishte gjetja e figurave të reja larg kritikës së publikut apo pjesë e enturazhit i cili u ndëshkua me votë të thellë në zgjedhjet e 2013-s. Një proces ky tejet i vështirë si një lider i ri dhe njohës i vakët i strukturave, i nevojitej të kombinonte trashëgimin me rinovimin. Por për te punës rreth 5 vjeçare, sipas Besnik Mustafajt, Basha dështoi. Është një analizë shumë e gjerë, po unë besoj se nuk arriti do të ndërtoi një vizion të qartë me cilin Partia Demokratike vinte në këto zgjedhje, nuk arriti do të ndërtoj një analizë serioze të humbjes së vitit 2013 në mënyrë që të mos përsëriteshin gabimet, nuk arriti do të promovoj një ekip të rinj që të ishte mbi të cilët të mbështetej dhe që të përbënin një shpresë për demokratët dhe për gjithë shoqërinë shqiptare. Dhe gjithë kjo pastaj me listën e kandidatëve për deputet që i ofroi shoqërisë shqiptare, që ishte një listë që nuk ja mbushi mendjen shqiptarëve. Muret e kështjellës së mykur të Republikës së Vjetër lanë vetëm prej qëndresës dhe kurajës tuaj. Lulzim Basha e shpalli si fitore betejën politike 3 mujore në çadër para kryeministrisë, ndërsa në takimet me simpatizant shfaqej energjik, me batuta dhe i bindur se pas 25 qershorit në vend do të instalohet Republika e Re. Por kjo fushat rezultoi dështimi më i madh politik i tij, por edhe i forcës politike që ai drejton. Këtë humbje Artur Zheji analizon në 3 element kryesor, ku pjesën më të rëndësishme të problemit e sheh brenda vetë kësaj force politike. Arsye e parë që unë do rendisja është këshillimi elektoral mizerabël, po përdor fjalët e Berishës, që zoti Basha pati gjatë fushatës së qershorit të kaluar. U lat kuptohet dhe njëherë koalicioni PS-PD, u lat kuptohet që marrëdhënia ndërmjet Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste nuk është kaq radikale, u lat kuptohet që e keqja e këtij vendi ishte vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim. Okej. Kjo lloj fushate bëri që Rama të përshëndeste me 2 gishtat, kur shkonte, i thoshte ti demokrat, hajde këtu, hajde se jemi bashkë, ç'është kjo? Dhe kjo të shmobilizoi Partinë Demokratike në nivele të caktuara, inkurajoi jashtëzakonisht shumë socialistët sepse e thanë, okay, shumë mirë, redon kryetari jon, po bën marrëveshje me partinë më të madhe të opozitës, atëherë fitoria është e sigurt. Pra krijoi një klim pozitive për Partinë Socialiste dhe për vetë Ramën. Kjo është arsye e parë. Arsye e dytë, mendoj që
Nga ana organizative, Partia Socialiste, duke qenë një parti në pushtet, ka një përsi shumë të madhe. Njerëzit, kontingjentet, kapitenët e segmenteve e zonave elektorale ishin më të motivuar, më të financuar, më të interesuar. Dhe kjo krijonte një përsi të madhe të organizimit në momentin kur nga pala kundërshtare për nga opozita mungon fryma. Arsye e tretë, pa diskutim, këto zgjedhje rezultuan në momentin më të artë të korrjes më të jashtëzakonshme të kanabisit kombëtar në vitin 2016, një vit përpara, depozitimin dhe shqitjeve të mëdha të tyre. Që do thotë qarkullonte një para shumë e madhe. Njerëzit, duke mos patur burime, shumica e njerëzve, mos burime të tjera alternative ekonomike, thanë me këtë qeveri jemi mirë, me këta jemi mirë, se me këta mbjellim prap, bëjmë një lek, bën mafja lek, po bëjmë dhe ne lek. Thjesht dhe qartë. Njerëzit janë konkret, njerëzit nuk dëgjojnë fjalët e mëdha të politikës, thonë, ore çfarë do bëjmë nesër, më çfarë do rrisu kalamajt nesër, sa lek do fitojmë nesër. Edhe ish-antari i Partisë Demokratike dhe njohësi i mirë i kësaj force politike sheh të njëjtat probleme që ndikuan në humbjen e thellë të kësaj force politike. Sigurisht që janë të dyja paketat, po themi të dyja janë në lojë. Ka pas përballë një kundërshtar Partia Demokratike, ka pas përballë një kundërshtar jo të ndershëm, ka pas një kundërshtar i cili ka përdorur metoda dhe po vërtetohen tani, ka përdorur metoda jo politike, jo demokratike, jo të ndershme për të rifituar pushtetin ose për të mbajtur pushtetin, për të fituar një mandat dytë, por janë gjithashtu, këto rezultate të zgjedhjeve të fundit, janë gjithashtu treguesi një leadershipi shumë të dobët, pa vizion, pa thelb shumë politik të zotit Basha. Pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme për të lënë në hije dhe për të ikur përgjegjësive të qeverisjes 8-vjeçare, por edhe premtimit për një mënyrë të re të bërit politik, duket se mes Partisë Demokratike dhe mbështetjes qytetare ka një hendek ende të pakapërcyer. Rezultati i zgjedhjeve nuk ishte frymëzues, madje thellësisht zhgënjyes për demokratët, por Lulzim Basha e vazhdoi betejën për të qenë sërish kryetari i Partisë Demokratike, duke besuar se do ta rikthejë atë në pushtet. Me efekt menjëhershëm, kam vendosur të ngrit të gjitha funksionet e mia organizative si kryetari i Partisë Demokratike dhe të delegoj ato 2 nënkryetarëve dhe sekretarit përgjithshëm. Asnjë moment nuk e kam përjashtuar këtë drejt të Bashës, por kam kërkuar që ditën e daljes së zgjedhjes së rezultatit, madje pa u zyrtarizuar ende rezultati, por duke parë sondazhin e kryer nga kompania italiane dhe duke parë kutitë, gjysmën e kutive të numëruara, unë kam kërkuar në mënyrë publike që zoti Basha duhej të dorëhiqej dhe duhej që partinë ta linte në drejtimin e një strukture që mund të krijohej e përkohshme, në mënyrë që të bëhej analiza serioze e humbjes dhe të drejtohej një fushatë e hapur, e ndershme me alternativa. Basha nuk bëri asnjërin, nuk dha dorëheqjen. Basha nuk i dha kohë partisë ta merrte të plot goditjen dhe të reagonte si një organizëm politik i gjallë që është Partia Demokratike dhe nuk ju dha kohë kandidatëve të përfshihen me seriozitet, me platforma të shkojnë tek baza e Partisë Demokratike dhe të kërkojnë në mënyrë politike besimin e saj, dhe në fund zgjodhi një trup për menaxhimin e ditës së votimeve jo serioze. Pyetjes mbi rikandidimin e Bashës në krye të Partisë Demokratike, Artur Zheji përgjigjet po me një pyetje. Do t'i përgjigjem pyetjes tuaja me një pyetje. A mendoni ju që një figurë tjetër, pra Artur Berishën që thotë që nuk kandidoj më dhe nuk marr më kryesinë e Partisë Demokratike, mendoni ju që dikush tjetër mund ta bënte rolin e kryetarit të Partisë Demokratike më mirë se zoti Basha? Nëse për shembull dikush me bindje jep një përgjigje po, X, Y, politikan që është në Partinë Demokratike mund ta bëjë këtë punë më mirë se zoti Basha, atëherë unë them që hajde fillojmë një bisedë të re. Por deri në momentin që unë nuk shoh një përgjigje bindëse që dikush tjetër më mirë se zoti Basha
me gjithë kritikat, me gjithë dobësit, me gjithë mangësit e leadershipit Lulzim Basha. Në moment që s'kemi një përgjigje bindëse për një personazh alternativ apo për një zonjë apo për një zotëri, mendoj që Lulzim Basha është në legjitimitet të kandidojë dhe të luftoj për të mbajtur kryesinë e Partisë Demokratike. Lulzim Basha vazhdon betejën për rikthimin e Partisë Demokratike në pushtet, ndërsa sfidat janë bërë ende më të mëdha. Sot, ai ka kundër gjithë gardën e vjetër në Partinë Demokratike, të cilën e përjashtoi me një të rëndëlapsit nëpërmjet listave në zgjedhjet e 2017-s. Beteja e fituar e tij në 4 vite e 5 muaj si drejtues i Partisë Demokratike është dhënia fund e debatit për dualizëm mes tij dhe liderit historik Sali Berisha. Pak kush mendon sot se vendimarrjet kryesore ndikohen nga ish-kryeministri. De facto drejton, por jo se ai e ka kriju vërtet profilin e tij, por drejton sepse zoti Berisha de facto, besoj unë dhe nga sa kam unë informacione, zoti Berisha de facto nuk përzihet në vendimarrjen e partisë. Në fillim kam qenë i mendimit, pra në fazën e parë të leadershipit zotit Basha, kam qenë i mendimit që kjo figura e Berishës e dëmtonte. Praktikisht pesha e madhe e Berishës, aftësia e tij shumë e mirë komunikuese, talenti i tij politik, se thuaç krijoni një moment eklipsimi vetë paraqitja e zotit Basha si nxënës i zotit Berisha, edhe kjo vetë zvogëlonte imazhin e zotit Basha. Por me kalimin e viteve, funksioni politik i zotit Berisha ka qenë gjithmonë më tepër një hap larg, pastaj 2 hapa larg, 3 hapa larg vendimarrjeve më kryesore të Partisë Demokratike. Prandaj edhe kuptimi zoti Berisha përkundrejt parashikimeve tona e mbajti fjalën duke e lënë gjithmonë më tepër zotin Basha në timonin e pashqetësuar dhe të pa interferuar. Destinacioni i Partisë Demokratike ende nuk është i qartë. Janari është përcaktuar si muaji i fillimit të një stine protestash kundër qeverisë Rama. Për Lulzim Bashën, sfida vazhdon. Sfidë jo e lehtë edhe në marrëdhëniet brenda partisë së tij.